Dhe sigurisht që më rikthyer pas atmosferës së kësaj këngë, jeta është e bukur dhe në fakt bëhet e tillë kur ka dhe ide novatore, tek të cilat ne do të ndalim, do të flasim konkretisht për ato angazhime ku të rinj duhen përfshirë për dhënë maksimumin e tyre, sikurse ka ndodhur me 2000 shtand të ftuar në studio. Është zhvilluar një konkurs kuadër të javës së inovacionit për zhvillimin e fundit teknologjike, startup, titullohet le të themi eventi dhe ne kemi sot fituesit e këti eventi me smart charging, një pajisje, një shpikje, duhet të thënë pse jo dhe shpikje inovatore për karikimin e telefonave celular duke përdorur energjinë diellore. Jemi me Mikel Çunin edhe Grigor Bashën, dy student të Universitetit të Tiranës, Fakultetit të Ekonomisë, por që kanë realizuar këtë pajisje të veçantë. Mirëmëngjesi, mirë se vini. Për të hyrë, le të themi, më në brëndësi dhe për shikuesit, për çfarë bëhet fjalë, si ju lindi ideja për një shpikje të tillë. Patjetër. Siç e tha dhe ju, ne jemi fituesit e edicionit 4 të Startup Live Tirana, edicion që bëhet në kuadër të javës inovacionit, me mbështetjen e ministres për inovacionin dhe administratën publike zonjës Milena Haritu dhe të organizatës Unic Junior Enterprise. Jemi shumë të gëzuar që ideja jon smart charging arriti të triumfojë ndër 19 dhe 20 ide më të mira. Besojmë jemi shumë të kënaqur dhe për të arritur në temë, për të sqaruar se çfarë është smart charging. Po pra, si do t'i karikojmë celularët për ta kuptuar më thjesht në mënyrë kaq praktike. Atëherë, ideja me pak fjalë është kështu: të ndërtojmë një stacion ose një strukturë, një gabinë multifunksionale duke përdorur disa panele diellore, duke përdorur energjinë e rinovueshme, pra energjinë diellore, që do të na shërbejë për të karikuar telefonat tonë celular në raste kur ne nuk kemi bateri, pra në rast e emergjence, kur ne nuk kemi mundësi. Ndodh shpesh. Sidomos në rastet kur ne ndodhemi pranë spitaleve, pranë fakulteteve, mjafton të vini në fakultetin tonë dhe ju do të shikoni që shumica, si të themi studentët, hyn në garë, kush të zë i pari prizën më të afërt për të karikuar telefonat. Se faktikisht çdo gjë e mirë ka një të keqe. Telefonat inteligjent, smartphone-ët janë shumë të mirë, na ofrojnë shumë aplikacione, por bateria atyre nuk zgjat shumë. Kështu që kështu na lindi ideja, ne ishim thjesht të ulur në një ambient studentor, aty vëmë re që vinë disa student, kërkojnë një hapësirë për të karikuar telefonat dhe këtu u ngacmuat, le të themi, për idenë që duhet punoni. Sa kohë ju është dashur të punoni dhe u menduat gjatë për të mbritur, le të themi, deri në këtë zgjidhje? Po, ideja në fakt ka mbi një vit që është marrë, që është hedhur domethënë për të përpunuar dhe kjo gjithçka ne kemi realizuar edhe një prototip në fakt në kushte primitive, pra në garazhin e shtëpisë tonë, që kemi bërë të mundur edhe një prototip që kjo ide arrin të funksionojë dhe kemi bërë të mundur që ky prototip të paraqitet në disa konkurse dhe ta vlerësojnë dhe ekspertët ndërkombëtar. Të testohet, po, si teorikisht. Teorikisht. Ideja në fakt, siç e tha edhe shoku im i shkollës, nisi nga universiteti dhe aty menduam që të bëjmë disa struktura që nëpërmjet energjisë diellore të bëhet karikimi celular, por jo përveç kësaj. Pra mos kemi vetëm këtë shërbim që të jetë karikimi celular. Do jetë shërbimi tjetër është që mendojmë që të ofrojmë këta bina shërbimi i hotspotëve lidhjes së internetit. Pra çdo kush nga kjo gabinë në perimetër që mund të themi që do ketë kjo gabinë rreth 200 metra ose pra të jetë multifunksionale. Multifunksionale për gjithë personat që do të jenë në momentin për të karikuar celularin, aty mund t'i ofrojmë edhe shërbim tjetër që mund të jetë shërbimi i internetit. Aty mund të logohen nëpërmjet disa pajisjeve ose disa tabletave që mund të instalohen në këtë lloj gabine dhe ato gjatë kohës që telefoni po karikohet, ato mund të logohen internet dhe të kryen punët e tyre, siç mund të themi. Përveç kësaj, gjithë ky proces sigurisht do bëhet me energjinë diellore. Përveç kësaj do instalojnë edhe disa ekrane që bëjnë të mundur reklamimin e kompanive të ndryshme që dëshirojnë të promovojnë energjinë e rinovueshme. Pra kompanitë që kanë dëshirë që megjithëse operojnë në treg, ato janë edhe shumë të ndjeshme ndaj mjedisit. Dhe ku ka më mirë? Po prapë ke kjo gabim. Dhe ku ka më mirë që kjo të realizohet në këtë strukturë që ne mendojmë. Ajo që mund të themi, përveç prototipit që ne kemi arritur ta promovojmë dhe ta vëmë në funksion, ne kemi marrë pjesë në një konkurs ndërkombëtar i organizuar nga Departamenti i Shtetit Amerikan, që quhet GIS Tech Innovation, por më tepër është kolegu im që ka më shumë informacione që mund t'ju tregojë dhe patjetër që do të flasim edhe për këtë se ka pasur një postim në rrjetet sociale ditën e djeshme nga kryeministri Rama për mbështetje, por ju jeni tashmë në gjysmën finale dhe duhet mbështetja nëpërmjet votimit online për të shkuar, pse jo, në finale. Por ndalemi pak te kjo pjesa e
shpikjes tuaj, a është nxjerrë një preventive edhe për koston? Po, se sa pritet të shkojë kosta e gjithë kësaj, sepse në përgjithësi energjia diellore është gjë shumë pozitive, por për ta vënë atë në funksion ka një kosto relativisht lartë. Ka një kosto, është e vërtet. Po, për shkak teknologjisë është, më themi që është krijuar nga vende të ndryshme të botës dhe garancisë shumë të lartë që kanë këto, jetë gjatësi shumë të lartë, ne mendojmë që kosta që do ketë ndër vite, pra do jetë shumë e ulët. Ajo ideja që ne mendojmë është se funksionaliteti dhe shërbimi që do japë mundsoj njerëzve që sigurisht do jenë target grupi që do fokuson në këtë lloj, në këtë lloj strukturash dhe do marrin shërbim nga ne, do jetë shumë i lartë. Pra, dhe mendimi jonë është që kosta për ndërtimin e këtyre paneleve, në ndërtimin e këtyre strukturave dhe paneleve diellore nuk ka një kosto relativisht aq të lartë sa që ne mendojmë që mund të jetë dhe Shqipëria, një vend që ka është, po themi, falun nga natyra përsa i përket kushteve atmosferike, pra ofron një 300 ditë me dielë minimum. Këto lloj paneli sistemi energjetik, ne siç e dimë, është pikur nga vende nordike që cilat 6 muaj të, po themi, të vitit janë nuk kanë diell. Dhe në Shqipëri kjo është komplet e kundërta dhe kanë një përfitim shumë të lartë. Një strukturë që ne mendojmë që mund të arrim ta vënë në funksion me gjitha shërbimet që kemi menduar, është besoj, nuk mund të themi realisht, pra nuk mund të jetë kosto definitiva, po mendojmë që të shkojë deri në 3000 euro. Një strukturë e tillë. E qartë, por që gjithsesi mund të bëhet në kombinim edhe me këto kompani që kompani që kanë dëshirë të promovojnë dhe autorisht promovohen, por edhe mund të investojnë shërbime po. E strukturës plus ndërthurja mes Wi-Fi, pra mes përveç tyre, përveç tyre ne morëm fakt një nxitje gjatë kohës që po prezantoshin disa projekte në startup. Ne menduam që të bëjmë ndoshta një bashkëpunim me disa aplikacione që disa student kishin arritur të krijonin. Një ndërto ishte një grup që kishte të bënte për promovimin e turizmit shqiptar. Ne mendojmë që duke bashkëpunuar me ato realizoshu, sidomos për turistat që vinë në Shqipëri dhe nuk kanë një guid, mund të themi, të mirëfillt për të marrë sa më shumë informacione në lidhje me evenimentet që organizohen, për shembull turizmi i natës që turizmi malor, turizmi historik, po lloj të ndryshëm të turizmit, ne mendojmë që të ofrojmë nëpërmjet lidhjes së internetit, pra çdo turist që ka dëshirë të lidhet me këtë gabina, t'ju vjen një program demo, një aplikacion demo, që t'ju ofrojë mundësinë që nëse ata do zgjedhin opsionin që janë turist, t'ju ofrojë një program që mund t'ju tregojë guida dhe evenimentet kryesore ku ata mund vizitojnë Shqipërinë dhe pa pasur asnjë lloj kosto shtesë. Megjithatë, këto janë investime të rëndësishme edhe për bizneset, duhet, sepse në të njëjtën kohë bëhet një tërheqje më e madhe jo vetëm e turistëve, por edhe e klientëve, apo jo. Dhe me sa kuptojmë është një investim paraprak që ndoshta kushton, por është i ulët në vazhdim, apo jo, me një përfitim të madh. Prandaj gjithmonë pyetja ka qenë që dakord Djema, ky projekt është shumë i mirë, por në një këndvështrim është më shumë social se sa projekt biznesi. Dhe ne i kemi thënë shkurtimisht që dakord është një projekt social, por ky mund të bëhet edhe biznes. Si mund të bëhet biznes? Fakti që ne ofrojmë disa vende monitor aty për të publikuar kompani të ndryshme, nëse ata e gjykojnë të arsyeshme të na përkrajnë, ne ju ofrojmë reklamimin, që është gjëja më kryesore çdo biznesi, dhe kështu kemi një bashkëpunim dy palësh. Për më tepër, ke aplikacionin që foli Mikeli me bashkëpunimin me këtë grupin tjetër studentëve, disa biznese do duhen të paguajnë një tarifë që të jenë pjesë e atij. Për shembull, hotele që kanë dëshirë të promovohen nëpërmjet sistemit, aplikacionit. Ka shumë kompani në Shqipëri, domethënë, që besoj se mund të na përkrajnë këtë projekt. Edhe ideja e Wi-Fi është një përfitim. Patjetër është një shtesë ekstra. Flasim pak për konkursin ndërkombëtar, sepse na intereson shumë edhe kjo që të kemi dy shqiptarë, pse jo në finale, dhe pse jo ju urojmë që ta fitoni me idenë tuaj, është e njëjta, i njëjti projekt, pra e njëjta shpikje që konkuron edhe në këtë konkurs ndërkombëtar që zhvillohet në Kenya. Në Kenya. Në Mosgaboj dhe tashmë ju jeni në gjysmën finale. Po. Atëherë, ideja e konkursit ndërkombëtar. Unë jam njëri i informacionit dhe gjithmonë tentoj të kontrolloj mëngjes për mëngjes media ndërkombëtare. Në një media ndërkombëtare gjeta të afishuar një reklamim të madh për GIST Tech 2015 Competition, një konkurs për teknologjinë dhe inovacionin me mbështetjen e Departamentit Amerikan të Shtetit. Atje, pasi klikova direkt tek linku, më dolën një sër procedura që duhet të plotësoja për të marrë pjesë në këtë konkurim. Shqipëria ishte një vend që mund të merrje pjesë, ideja ishte e mirë për të marrë pjesë me thjesht me aplikim online, i plotësoja të gjitha kriteret. Aty ne na kërkonte të bënim një video promovuese për idenë tonë, diku ke 1 minutë e gjysmë,
Dhe fatmirësisht me datën 8 maj, 12 mëngjesit ose natës, më vjen një email konfirmues që po, Shqipëria, përfaqësuar nga ne të dy, arrin në gjysmën finale të këtij konkursi. Ndërkombëtar, duhet të thënë, këtë vit ishin gjithsej 792 aplikime nga 74 vendet botës dhe ne jemi tek 15-ja më e mirë në kategorinë e energjisë rinovueshme. Edhe kjo është arritje e madhe, pavarësisht faktit se si do të shkojë deri në fund, por të lësh pas kaq vende të tjera të zhvilluara, besoj. Tani është një portal online që duhet të votojnë pse jo gjithë shqiptarët në mënyrë që ju të keni mbështetjen e votuesve online, sigurisht që do të ketë vendim jurie ekspertësh apo jo. Organizatorët kanë menduar që 50% t'ia lënë ekspertëve për të kaluar në finale, ndërsa 50% kanë menduar të krijojnë një fushat promovuese, që edhe ne të krijojmë lidhjet tona për ta përhapur sa më shumë idenë tonë, por edhe të arrim të lobojmë për Shqipërinë. Pra ideja është që të përkrajmë idenë, por jo vetëm idenë, por dhe vendi që përfaqësojmë, që në këtë rast është Shqipëria. E qartë. Shpresojmë shumë të ardhmen. Ndërkohë fitoria në startup ju ka hapur rrugën edhe për pjesëmarrje sigurisht në evente të tjera ndërkombëtare apo jo? Po, një event ndërkombëtar që do marrin pjesë mbas 4 ditësh është Pioneers Festival që organizohet në Vienë, në Austri. Atje ne konkurrojmë tashmë me startupet më të mira nga e gjithë Europa. Pra fituset e startupeve, siç u bën në Tiranë, është bërë në çdo kryeqytet evropian. Atje ne mblidhemi në një festival teknologjia dhe inovacioni, ku bëjmë një mini konkurs për të shpallur startupin më të mirë europian. Ne përfaqësojmë Shqipërinë në datat 28 dhe 29 maj. Pra në fund të këtij muaji shumë post prezantimit, nëse më lejohet të them, aty do jenë shumë, mund të themi, portofole financuese dhe nëse ne jemi të aftë të bindim që kjo strukturë, kjo ide inovative arrin të funksionojë dhe të mbushim mendin në thonjza persona dhe investues, ne mund të bëjmë qëllimin që shumë shpejt kjo ide të realizohet dhe ku ka më mirë që të vend. Edhe po sura trofeun mund të dorishni apo jo kompanisë. Po, struktura e parë që të vendoset në Shqipëri. Ju do shkoni me idenë e skicuar, kam përshtypjen. E skicuar dhe me gjithë atë gabinën që kanë. Jo, është një prototipi, jo, prototipi është shumë i vogël në fakt, nuk është i madh, edhe në fakt ne kërkojmë do marrim një miratim nga Ministria e Inovacionit për ta dërguar këtë prototip në Vienë që tjetë që më themin që është ideja ku nisi dhe ku do përfundojnë ndoshta në të ardhmen ky lloj prototipi. E qartë. Ju urojmë shumë suksese të dyve dhe prototipit dhe shpikjes tuaj për karikimin e telefonave celular. Mua për shembull nuk më zgjat një ditë telefoni, nuk e di të shpejtë. Besoj të gjithëve tashmë me anë të smartphone-it dhe rrjeteve sociale. Shpresoj më rast tjetër t'ju kemi me lajme të mira këtu në studio. Uroj të shkojmë mbar edhe jo vetëm për ju në fakt, por është një lloj vlerësimi që mund të vi për të gjithë shqiptarët dhe të rinë, dhe për talenti që nuk na mungon për fat të mirë, modestisht në këtë rast. Patjetër, Stela, shkojmë në publicitet tani, dhe pas publicitetit vazhdoni të qëndroni me ne, është momenti juaj për kuicin muzikor me dhurata. Pas pak.